Festa në rrugët e Düsseldorfit ka nisur sot që nga lindja e diellit në mëngjes. Shqiptarët i kanë mbushur rrugët e këtij qyteti para ndeshjes historike ndaj Spanjës, ku kombëtarja shqiptare kërkon kualifikimin tutje me një fitore. Tifozët shqiptarë sikur rrugët e qytetit pritet ta mbushin edhe stadiumin, me shumë media që kanë parashikuar se do të jenë pothuajse 30.000 shqiptarë të pranishëm. Shqipëria nga dy ndeshjet e para ka një barazim e një humbje, derisa synon 3 pikshin e par këtë edicion me të cilin kalon në 16 më të mirat. Ndonë se rezultatet në fush ishin disi dëshpruese, tifozët shqiptar në rrugë dhe në tribunat të stadiumeve e kanë notën 10. Ndeshja e sontme me Spanjën nisë nga ora 21 dhe luhet në Düsseldorf.